dhe Gerti, ka vendisë dhe Gerti ta proponë një. Ndirë po, mos lejo në njerit po të samin ata. Mirë jemi këtu. Jo po, ulizani, ulizani, dhe Gerti, ka vendisë dhe Gerti ta provojnë një. Ndirë po, mos lejo në njerit po të samin ata. Mirë jemi këtu. Ulizani, ulizani, këtë bako. Në që politikë.